But at the same time, Sekretari Blinken tha se një shtet palestinez është i nevojshëm për qëndrueshmërinë afatgjatë të rajonit. You're talking about a governance? Duhet të jetë një qeverisje, një strukturë qeverisje që të ketë autoritetin të ofrojë popullit palestinez atë që dëshiron, që plotëson nevojat e tij. Por zoti Blinken theksoi se që një qeverisje e tillë të jetë efektive, duhet krijohen kushtet e duhura. In other words, with the support of with the help of Israel. Me fjalë të tjera, me mbështetjen, me ndihmën e Izraelit, jo me kundërshtimin e tij aktiv, sepse edhe autoriteti më efektiv do të ketë vështirësi nëse përballet me kundërshtimin aktiv të një qeverie izraelite. Zoti Blinken e pranoi se për të arritur në atë pikë kërkohen vendime të vështira dhe një mentalitet i hapur drejt kësaj perspektive. Por ai shton se një bashkëndrim mes vendeve arabe dhe Izraelit në rajon është i nevojshëm për të izoluar Iranin, të cilin krye diplomati amerikan e quan shqetësimi më të madh në aspektin e sigurisë. Një gjë e tillë tha ai ishte e nevojshme gjithashtu për të shmangur vuajtjet si të izraelitëve edhe palestinezëve. Ai tha se jetet e të dyja palëve janë njësoj të vlefshme. What we're seeing every single day in Gaza. Ajo që po shohim çdo ditë në Gazë është e tmerrshme. Dhe vuajtjet që shohim mes burrave, grave dhe fëmijëve të pafajshëm më trishtojnë pamas. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu drejton një qeveri të krahut të djathtë që është kundër shtetit palestinez. Ai ka thënë se lufta do të jetë e gjatë, duke theksuar se ajo drejtohet ndaj një boshti të së keqes, të udhëhequr nga Irani dhe tre grupet që mbështesin atë në rajon: Hamasi, Hezbollahu dhe Huthi.